Kuvendi i Kosovës u përfshi në debate të ashpra në seancën e raportimit të kryeministrit Albin Kurti mbi situatën në veri të Kosovës. Kreu i qeverisë tregoi kronologjikisht përpjekjet për zgjedhje të drejta në veri, por sipas tij me orkestrimet e Beogradit erdhi situata e 25 majit. Kurti renditi emrat e drejtuesve të bandave kriminale në veri, por opozita e pyeti se pse nuk i arreston. Unë nuk mund të mbyll syt kur grupe kriminale të llojit fashist paramilitar kërcnojnë rendin kushtetues e ligjor të Republikës. Kemi datën 29 maj, ditën e hënë kësaj jave, ku një pjesë e mirë e bandave kriminale, të cilët ishin me gjasë në tubimin e presidentit Serbisë me 26 maj, u kthyen të organizuar për ta eskaluar situatën. Qasja ndaj Kosovës dhe Serbisë nuk mund të jetë e njëjtë. Serbia është vend autokratik. Edhe kryetarë të komunave nuk e kallëzu që kimi që unë zyre. I keni mashtru të i dhonë keni takim me Elbert Krasniqin. E kemi shjel një kryetarë si Oso Kukën në kullat, je, i shkreti zdia po kohë qka me hongrë se s'ka mujtë as mullo që 4-5 dit. Apo më tregon me kënë të të punu, me kënë të qeveris. Më së më kallëzu mu për Mitrovic. Se ti Mitrovicën e ke po për hirtë partë që tash. Më së hajde këtu me më kallëzu që shohen ata kriminel. Në kofshin kriminel, pidin ku janë, shko arrestoj. Apo shkojmë në ti? A ku zonë ti me shku, që unë povi me ty? Banda që kryeministri i Kosovës praj, një me emër, mbi emër, me adresë, por ende i letë lirë. Dhe na ligjarën në parlament. Kosova ende vazhdo në sulmot për këtyre bandave, e kryeministri i Kosovës është në sulm fatkeq, ndaj meqve aljatëve të anë ndërkomtar. Vend ju në ka gjasë të mbas dhe aljatët dhe sovranitetit, dhe këtë rrugë për nga dërgonë Albin Kurti sot. Kush fiton nga mashtrimi i aljatëve tonë, sigurisht, pra deri në trahti? Fiton Rusia. Për këtë arsye, ju propozoj deputet të respektum, veçanisht, pa ju ndonë parti, shkojmë në mocion dhe të ndërprejmë mosbesimin deri në pabesi, poshtrimin deri në armëqësi dhe mashtrimin deri në trahti pranë mocion dhe të shkarkojmë qeverin Kurti. Ju faleminderit. Kryetarët e partive opozitare akuzuan për tradhti me pasoja që do t'i vuaj populli i Kosovës. Nëse i hasim, dihet që i arrestojmë. Mirë po, ka edhe mundësi që kanë shkuar në Serbi. Na nuk kena marrëveshje për ekstradim me Serbinë. Unë nuk e di ku janë ata kriminelë. Por unë kam një pyetje për juve. Arrestimi i këtyre kriminelëve, a me koordinim apo pa koordinim? Që në secilin veprim, secilin krizë, secilin situatë që ke kriju, Kosova është humse. Edhe për ju thamë dhe diçka, kë kam u tërhek, qysh u tërhek gjithë, qysh u tërhek edhe për targa vitin e kaluar. Ama Kosova kam i vujt pasojat. Për para kanë ushtarë të këforit, aliatit tanë që të e përbuz, e i thunë ajev, e ti nga Prishtina në mbanë këtu fjalime patriotike, në ratërkanë qëfar koordinimi me bo. Qasë i koordinimi banë, si mbrami në telefon, qasë i qëfar kime bo, si që i tërhesh gjithërë. Liderët e opozitës parashtruan tërheqje të Kurtit dhe i bën paralajmërim kur vjen fjala për zgjedhje të reja.